Ky është një moment rënqetës ku një grop gjigante hapet një rrugë në Kinë dhe gëlltit dy këmbësorë. Kamerat e sigurisë kanë kapur momentin kur dy vajza, të cilat po ecin në trotuar, gëlltiten nga një grop e cila hapet në rrugë dhe bën që gjysma e asfaltit të shembet në Chongqing. Për fat të mirë, që të dyja i ka shpëtuar këtij aksidenti vetëm me disa gërvishti një për trup. Ato janë nxjerrë nga sasia e madhe e dheut nga ekipet e zjarfikësve. Autoritetet lokale besojnë se shëmbja ka ndodhur si rezultati rëshqitjes së dheut dhe të rreshjeve të mëdha të shiut në këtë rajon kinez.